Europarlamentari dhe raportuesi për Shqipërinë në Parlamentin Europian Knut Fleckenstein kanë mbërritur në një vizitë zyrtare në vend, në kuadër të një truese diskutimi lidhur me procesin e Berlinit. Por gjatë qëndrimit të tij në Tiranë, Fleckenstein është takuar fillimisht me presidentin Ilir Meta. Kreu i shtetit theksoi nevojën për avancimin e reformave gjithëpërfshirëse dhe me konsensus sa më të gjerë mes pozitës dhe opozitës me qëllim integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Presidenti Meta u ndal tek rëndësia që ka zbatim e reformës në drejtësi, në veçantë ecuria e procesit të vetingut, me synim krijimin sa më të shpejtë të institucioneve të reja të drejtësisë. Më pas, eurodeputeti është takuar me kryetarin e kuvendit Gramoz Ruçi dhe me kreun e grupit parlamentar socialista Ulan Balla. I pyetur se çfarë duhet të bëjë më Shqipëria për të çelur negociatat, Fleckenstein ishte i qartë në përgjigjen e tij. Duhet të vazhdojnë siç kanë punuar vitet e fundit. Në agjendë eurodeputeti ka të parashikuar dhe një takim me kreun e PD-s Lulzim Basha dhe atë të LSI-s Monika Kryemadhi.